Po, një nga, unë e ceka pakun për para, një nga momentet që ka qenë traumatik për mua, që më vonë pas taj u këthyë në një mësim shumë të mirë, ka qenë kur unë konkurova për piano dhe nuk fitova. Unë isha vetëm 18 vjeç, vija nga shkolla e pianos, nga shkolla e Korçës. Aso kohë, ne ishim 4 pianist dhe isha një ndër 4 pianistët më të mirë të shkollës. Kështu që unë nuk e kisha menduar asë një herë që nuk do fitoja akademin. Nuk ishte shanse, nuk mi ishte thyrë në një herë të avani në atë mënyrë. Kështu që e përjetova shumë keq, në trauma ishte aqe madhe sa unë nuk e preka më pianën për 10 vjetë me radhë. 10 vjetë? Po, unë jam rikëthyër po të luaj pianën vetëm para 5-6 vjetës dhe akoma sot e këse dite nuk e tokon, nuk e kam një loj teknika, sigurisht ka humbur. Rëndësishme është që luaj për qefin tim i bje dhe... Shëqëron vetën ku këndonë, shëqëron mirë. Jo, me ndo një tekniku bubu, po të pak të luaj ato akordet që unë kam qefë dhe kështu, nuk e lëvë vetën bosh të mëse. Po, ishte shumë rëndë, unë edhe për disa javë me rrath, tipet, nuk kam dalin e shpia, ose e kam përjetuar shumë keqë, sepse nuk, të thashtë, nuk e kisha menduar... Nuk e mendoj e kur... Të gjitha alternativat i kisha, mund të dilja e fundit, mund të dilja e katërta, mund të dilja e pesta, mund të dilja e para... Po jo të mos fitoja. Dhe... Pa tjetër... Më vonë kuptova që nuk ishte një padrejtësi që më bë, se onë në të vërtet nuk kam luajtur mirë në konkurs. Thjesht janë këto... është emocion, një momentit kanë dikuar. Janë këto gënjeshtrat që ti thua vetës që pse, unë dola shumë mire. Këpër së shumë vonë, pasaj kur ullës dhe me ndonë, kupton që në të vërtet nuk bëra një puna që të mirë, sa që pretendoja vetë në mëndjen time, do mesin.